Lideri historik i Partisë Demokratike Sali Berisha zhvilloi mitingun për mbyllës për zgjedhjet në bashkinë e Rogozhinës, ku kërkoi besimin për kandidatin e Shtëpisë së Lirisë Sekuran Xhanin. Ish-kryeministri e cilësoi votën për Shtëpinë e Lirisë më 6 mars si një mesazh shpresë për të cilin vendi ka nevojë. Dhe fitoren e merituar me datën 6 mars të kandidatit ton Sekuran Xhani. Vota juaj me 6 mars është një mesazh shpresë i cili çel dyrt e mundësisë së zgjedhjeve të reja të parakoshme. Lideri historik i së djathtës akuzoi kryeministrin Rama se ka përdorur pushtetin për t'u pasuruar përmes aferave korruptive, siç u dëshmua në rastin e inceneratorëve. Një qeveritar që ka përdorur pushtetin jo për t'u shërbyer ju me ministrat dhe qeveritarët e tij, por ka përdor pushtetin pas gjithash për t'u pasur vetë dhe zyrtarët e tij. Ish-kryeministri kishte edhe një thirrje për demokratët, të cilët i ftoi të braktisin Lulzim Bashën, duke cilësuar pjesë të një opozite fasad që i shërben pushtetit të kryeministrit Rama. Të votojmë për të qenë opozitar të vërtet. Talam Ferdinandin në fatin e ti dhe Knul Bravs, në qovë se nuk do të bashkohet dhe i mene. Në fjallën e ti, kandidati Shtëpisë së Lirisë Sekuran Xhani kërkoi votat e qytetarëve të Rogozhinës, duke premtuar se do të ketë në fokus zhvillimin e bujqësisë dhe rritjen e punësimit.